Ka përfunduar odiseja e mos marveshjeve me nëzënzve të arsimit të mesëm dom mdom Nikol Kachori dhe drejtuesve të arsimit në Durës. Burime nga drejtëria rajonale arsimit bëndë të ditur se Ministria Arsimit dhe Shkencës ka sjellë përgjigje në saj duke ja deleguar kompetenca drejtuesve të shkollës dhe titularve të pushtetit lokal, pa ju cënuar zhvillimin normal të mësimin nëzënzve. Po të njëjtë burime sa këtësojnë se në orë të parat të, para të sëhënës, kreu i bashkisë të Durësit Vanjush Dako, I shoqruar nga drejtoresha arsimit Lindita Muga kanë qënë në shkollën e mesme në zonën e ishkënetës për të negociuar me nëzënsit për zgjidhjen e ngërshit të kryuar. Këta të fundit kanë pranuar të rikthehe në bankat e shkollës pas një braktisje e gati një avore dhe duke kërkuar sërish që mësimin tash viloj në ambjendet e shkollës re. Ende nuk dhjet nëse godina e re arsimit të ndërtuar në këtë zonë do të quet shkollë e bashkuar apo do të funksionojnë si dy institucionet të ndara, arsimin nëndë dhe i mesëm. Aktualisht 250 nëzënësit e shkollës së mesme do të zhvillojnë mësimin në ambjentet e shkollës nëndveqare dhe në shërbim të tyre do të jenë dhe ambjentet e godinës së re për lëndët që ne që do të përdorin dhe salat laboratorike dhe informatike. Ndërkaq një tjetër problem që pritet të marë zgjidhje është edhe i stafit pedagogik që deri më tani ka shërbyer për të dyja nivellet e cikleve të arsimit.